situata politike mund të eskaloj, mund të vazhdoj në këtë mënyrë dhe ka të ngjarë që palët po bëhen bashk, palët kundër Kurtit dhe të kërkojnë rëzimin e ti. Ky është një akt politik i parëndësishëm, përsa ko duket që Kurti ka opinion me vete dhe do fitoj për sëri, po me gjitha të merë ko. Si mund të ndodhi politikisht në Kosovë, jo, vazhdime? Do të shqyqoni Rudina, mund të ketë rënje të qeverisë Kurti, por zgjedhjet e reja nuk është se i konvenojnë bashkisë ndërkombëtare. Sepse ata kanë një agjendë më të shpejtë dhe synojnë që deri në fund vitit të përmbyllin këtë proces. Nëse do të kishim zgjedhje, do të kishim stopim të procesit s'paku deri në janar të vitit 2024. Sepse zgjedhjet marrin kohë, krijimi i qeverisë do të merr kohë, institucioneve në Kosovë dhe kjo është një periudhë që prit. Mendoj që unë i përjashtoj zgjedhjet me njëherë. Ajo që mund të jetë teoretikisht e mundshme është të rrëzohet Kurti dhe të krijohet një qeveri tjetër, e cila udhëheqet nga dikush tjetër, dhe në këtë rast është deja vu i e qeverisë Abdullahoti, nëse ju kujtohet, Abdullahoti erdhi në këtë formë, ra Kurti u kriju qeveria Abdullahoti dhe pastaj Kurti nga 30% shkoi në 50% dhe i fitoi të gjithë. Është e pamundur, e dëgjoj opozitën duke thënë ecim pa Kurtin. Është e pamundur në këtë situatë të ecet pa Kurtin, sepse është faktori më i rëndësishëm politik në Kosovë. Dhe nuk do duhet të ecej pa Kurtin. Do duhet të insistohet të ecej me Kurtin, duke racionalizuar debatin dhe duke i adresuar disa prej kërkesave bazike që zoti Kurti në formë legjitime i shprehet. Pra, nuk mendoj që duhet t'ja respektojmë kërkesën që në Zveçan, Zubin Potok, Ele Posavic, të mbahen kryetar shqiptar, sepse është kërkesë Koti, nuk është as kërkesë e ti. Mendoj edhe ai ka gati shpëri që ta ka shprehur s'paku deklarativisht. Por duhet ja respektojmë qëndrimin që kemi problem në negociata, që lëshime ndaj Serbisë nuk mund të vazhdojnë të bëjnë për kundër mos vullnetit të saj për të dhënë brapa premtimet e saj. Ky është fundament. Nëse këtë e arrin Kurti, këto çështje tjera janë jo relevante. Bën të klasës së dytë, këto janë problemet të cilat zgjidhen. Unë shpresoj që të ketë një reflektim edhe nga zoti Kurti për të racionalizuar pozicionin, po të ketë një reflektim edhe në te bashkësia ndërkombëtare, e cila do të bëj presionin që marrëveshjet të zbatohen ashtu siç janë arritur. Dhe në këtë drejtim dua t'ja jap një mirënjohje zotit Rama, do më thënë një prej përpjekjeve të ti, është edhe nisja iniciative për një konferencë mbi Kosovën, e cila do t'a zgjidhte, do t'a përmbyllë të marrëveshjen me njëherë. Si që kemi pa në të 10 vitet e fundit, 15 vitet e fundit, to marrëveshjet e prolonguara, të cilat kalojnë klypin kohë për të zbatuar ti një hap e unë një hap, rëndëm dështojnë sepse ndryshon konteksti edhe politik brenda nesh edhe jashtë nesh. Mendoj që e vetëmja zgjidhje për të kry këtë proces njëherë mirë është që të ulen të negociohet e tër paketa dhe të marën mirën detyrimet aty për të zbatuar të gjitha obligimet e palëve. Dhe për këtë të ofrohen shpërblimet, gjithsesi ndëshkimet për palët të cilat nuk zbatojnë detyrat e veta. Dhe nëse bëhet një gjë e tillë, unë mendoj që do të ketë zgjidhje. Nëse prolongohet kështu procesi, gjasat janë më të mëdha që çdo muaj ose çdo dy muaj të kemi kriza të tilla të cilat shkaktohen në bazë të parë nga mosbesimi i palëve dhe në bazë të dytë nga mos serioziteti i palës së tretë e cila është këtë rast Bashkimi Evropian Sindikat. Pra vetëm aja ty e shikoni zgjidhjen te kjo konferencë që i ul përfundimisht. Jo, mendoj që ka qenë, po dua t'i jap një lavdat sepse ka qenë ide mendoj racionale. Sepse mendoj që është racionale sepse procesi prolonguar jo që krijon hapësirë për Serbinë dhe Kosovën që manovrojnë, por kryon edhe hapsirë për bashkësinë ndërkombëtare që ndryshoj qëndrime. Tazëm, po e japë si sqare. Në vitin 2013, Kosova e ka nënshkruar marveshjen për asociacion. Dhe
në vitin 2015 shkruan marrveshjen mbi parimet se si ndërtohet kjo asociacion. Në vitin 2013 kur është bërë krejo kjo marrveshje, Bashkimi Evropian ka pasur një platformë ambicioze për rajonin, për integrimin e rajonit. Dhe gjithë ata që ishin pro këtyre marrveshjeve mendonin se shpejt me këto marrveshje edhe Kosova dhe Serbia do të hapet rruga për integrim. Por në vitin 2015 duket ose në fillim të vitit 2016 dalin liderë evropianë dhe thonë kemi ngopje me zgjerim. Dhe nuk do të ketë zgjerim ka bashkimi, ka Ballkani Perëndimor. Dhe natyrisht i gjithë ai koncept negociator që është zhvillu dështon, sepse ka ndryshuar konteksti, Gjermania nuk na do brenda. Nëse nuk e do Serbinë brenda Gjermania, atëherë pse do të prisni nga Serbia të jetë kooperative në proces negociator. Prandaj them që në mënyrë që të zgjidhet, duhet të shkurtohet koha dhe duhet të vijen para një detyrimi i palët në mënyrë që të zbatojnë ato marrveshje që i arrin në tavolinë dhe për këtë të kemë shpërblime, gjithsesi ndëshkime nëse nuk ecim. Kjo është bindja e me ndaj me Zotin Roma këtë qëndrim, sepse kështë e njësur me një iniciativë të tillë diplomatike. Shpresoj që të binë në ujdi strategikisht edhe me Kosovën edhe të ecët më tutje në këtë rrugë. Edhe unë, këtë uroj, në fakt, sepse kur mendon për zgjidhjen, i mendon shumë të largë, ato në njerë janë para syve, si thot Arbër Gjaferi, shqiptarët kanë perspektive për para syve, por nuk e shojnë. Edhe unë ati i referojnë gjithmonë. E mirë që e përmende, Arbër Gjaferi, një mendje ndritur, edhe racionale, edhe e dobishme për kur. Dhe mëndjet të ndritura, racionale dhe dobishme na duhen në këtë moment kur kemi mëndjet të nxehura. Nuk kemi në vepër. Absolutisht, po shpresoj që t'jemi ftohur shpejt. Nuk bez qëre, dy popujt këdhej edhe andej, mund të kenë një mirëkuptim të shkurt për një acarim fare kemi pa, por mendoj që nuk tolerohen gjatë këto lloj sjelljesh dhe politikanët kështu në parim kanë frikë nga popujt e vetë, nga elektorati vetë. Dhe mund të detektojnë këtë, nëse nuk e bojnë me qef, do të bojnë me zorë, nga detyrimi, sepse është gjë paqëndrueshme, është marrëdhënie paqëndrueshme e cila nuk reflektojnë mbi disponimet, dëshirat, vullnetet e njerëzve që jetojnë në dy republikë. Si që jemi në? Zoti Kurti e Zoti Rama mund t'i ndojnë 3 ditë të ullën bashkë në një dhomë, të rrafen të bëjnë qka do, për në fund duhet të dalin me një marveshje për të jetur më tutje, ka një alternativë të dytë.